Alo, kapitineria? Jam Gjergji. Të lutëm, cilat vapor hynë nesër në port? Një minutë. Nesër hynë Parajsa, Taranta dhe Bianchi. Krokodili ka kërkuar të hyjë jashtë rallë për disa çështje kontraktore. Faleminderit. Do të ishte mirë të vinje vetë dhe jo të merrin telefon. Më fal, Zana. Kemi patur shumë punë. Mos justifiko. Ke bërë shumë, Liza. Sot kam prerë bileta për në koncert. Do të vish? Do të mundon të vi. Miropafshim. Miropafshim. Dëshironi lutem? Konjak, kafe. Një paqet cigare. Si urdhëron. Një tjetër. Urdhëroni. Faleminderit. Kamarier. Vendi i takimit ishte bufej Liria, jam i sigur për këtë. Nuk vërtit e kotë Niko Rasa aty. Me gjitha të zduhet ngushtu artificialisht sfera veprimtarisë tyre. Ata kishin plot rrugë për të shkëmbyrë sinjale me njëri tjetrin. Ndoshta edhe për të takuar me një person tjetër. Në rastin tonë kemi të bëjmë vetëm me Niko Rasën. Por ati nuk ju paraqit mundësia takimit. Ja.
Të lofshi. Ja, dhe këna duhet. Që e mirë të soli, jo. Të lajmë. Të lajsh? Co, këtu e gjithë të lajsh? Korë tukje? O. Oh. Po mi, ju vaftë të mbarë. Plak që të pretë. A, u ka jasë. Se shë. Mos, e kapë. E kapë. Hastë. Hastë të lëshoj tani, ja, s'ke ku shkonë. E ka futur në gurë, e ka futur në gurë. Kujtës! Mak puti, mërë. Kunadhja ndodhet e vetëmur. Takoj, së shpeti vjendaj. Të lagur që u barare. Pytë të mori të reqë të mori. Mirë mëgjes, Beta. Mirë mëgjes. Një kafe dhe një aranxhat për mua. Dhe një çokoladë për ty. Pse ka që kavalier sot? Dy burek. Urdhra. Që është këtip? Më është bërro dhe Daniel. Një surat e shkësë ke i? Një kafe të. Po. Urdhra. Pikt. Të pa njeri? Jo. Shumë mirë. Gëzuar? Gëzuar. Mirë se erdhët. Kush mund të jetë? Nuk e di. Një punëtor nga arkim shkarkim. Me sa di unë t'je një. Ulluni. Daja i bën të falë akunadhës. Pse unë bëkështu? Nuk i ke ngjarë fare në më të tenë. Ku e njefin Anantina? Më vonë do të flasim dhe për të. Para disa vitesh, Dajat ka dërguar $1 me këtë numër serie. Gjallë prim porositi ti e shumë e kujdeshme. Përse nuk më linit qetë? Nuk ju mjaftoj në naime. Donit më mërni dhe mua në qafë.
Çfarë do të bëj? Do të presësh dajin, të tregohesh e gëzuar, ta marrin vesh të gjithë ardhjën e ti. Ky është. I ngjan shumë. Mbese dashur, së shpejti do të takohemi. Ditën e mbritjes do ta njoftoj me telegram. Kush është gjarpri? Dua ta njoh. Asun vet nuk e di. Udhëzimet i marr me shkrim. Po si e lidhur me të? Ndërlidh se ka qenë nëna jote. Ishte e bukur, Shejtanka. Vishi shumë mirë. A ka patur njëri jashtë shtetit? Njerëzit thoshin se plaçkët e si dhe i vëllai. Nuk e di në çfarë shteti jetonte. Për këtë ju ndihmon Thimi Dino. Ai kishte shoqëri me Veronikën. Kush është ky Thimi Dino? Revizor në port. Mirdita. Alo? Të kam thënë, duhet të mësohesh me ikët dhe ardhjet e mia. Alo? Kapiteneria. Nuk kam kohë të tepërt. Dhe unë jam në orarin e punës. Edhe 2 minuta shkon ora 3. Po të pres për jashtë. Ma ndisë pak të lutin. Po. Mi e për mojnje. Mërë e thimi. E njeti ato oficelin? Cili? Të pash në mëngjes që po bisedonje. A, po. U interesua për problemet e ndërmarjes. Pse si e ke alin? Ja mërë kotë. Do vem nesër për peshkë. Të shojmë, o thimi. Baba. Prapa i. Interesohet për punën. Ja u maj për punën. E shvunket ti me të. O baba, ti kotë nxesh. Ai që ka mendime të mira vjen e troket në shtëpi. Daj po, si nuk u bëti gjallë tër këto kohë? Ju e dini që unë kisha mbetur fare vetëm. E di, po edhe neve na kishte marrë malli. Një minutë. Ka mundësi ju lutem? Ordroni. A mund ta marrë dajën në shtëpi? Po si jo, që ta shtypo të doni. Ju faleminderit. Mirupafshim. Vem nga shtëpia. Jo tani e dashur. Po unë me zi e kam pritur këtë ditë. Se dhe aspak në dushim. Po, më pëlqen rehatia. Mosha, bëm të vetën. E po, mirë atëherë një vizit. Pa tjetër, shpirt, pa tjetër. Bile, do shëtisim bashkë. Do më shokirosh qitë një qytet. Me knaqësi. Urdhëroni, lutem.
Falet në A ke gëtë Ipe Po Dali me shëtisim pak Lojt A ke gëtë Po të kryen aksionit në objektin AVB, do kryen shqetsime të mëdha në furnizim në popullsisë në ushqime. Do të mungoj sheqeri, orizi, vaj, kafja. Kur i përmend kështu duken gjërat vogla, por në fakt janë të mëdha, sepse ngjallin pak ndajsi dhe mosbesim. Mosbesim? Ja, kjo është më e rëndësishme. Prandaj edhe ne nuk duhet të heqim dorë nga disa aksionet tona aty. Ndërhyrja dhe zvarritja disa aksioneve të firmave të huaja. Nxitja dhe rritja e çmimeve në kushtet e krizës botërore. Destabilizimi ekonomik do të sjellë humbjen e besimit politik. Unë mendoj të kërkohet informacioni sakt për rritjen e furnizimit, për sasinë e mallrave në depo dhe vendodhjen e rezervave shtetërore. Padyshim, koleg. Ta aktivizojmë dhe 44. Gëzuar. Gëzuar. Gëzuar, zonjë shpis. Gëzuar. Ishte erdhët, gëzuar. Gëzuar, ju tjetë. E po? Në avonë në shtëpia? Minarqin. Ti e di si e bëjë në likopë. Do më betë të kjevi posë. Ju falem dhevi. Falem dhevi. Dhe në ordëroni nga shpje me gjitha. Falem dhevi. Qishti kjo kërkes ka që mungullse për të ardhur ne? Hmm? Nuk e kuptoni se kështu mund të dekonspirohemi? Duhet ta kuptoni, zotëri. Nuk është e letë. Janë zbuluar disa grupe. Gjarë pridon të verifikon të nëse uzimet vinin vërtet nga ju. Kote fundit nuk jeni barazgje. Nuk u jeni bindur u dhëzimeve tonë. Duhet jetoni këtu që ta kuptoni. Dëgjo. Dhe tyre parë është të reaktivizoni grupin. Të tjerët, do t'jo themë vonë. Lidhjet do t'i mbajmë në përmjet në besës. Vapori erdi. Siguroni kalimin e televizorit në dogan. Krah zgjerimit të rjetit, të organizohet me njëherë aksionin në objektin A. Jam peshkatar. Gjyeti. Ka kërkon. Çalamani i bënd fala 44-s. Unë jam Lutfi Zhurba. Çalamani ta kthen parangallin me gjithë frutur. Po të i kushe. Çalamani urdhëron të vish në durës si të marrë shullëzimet. Alo, shokullazi? Jam Alfredi, ju flas nga dogana. Kam një problem të rëndësishëm për të biseduar. Sot në mëngjes më takoj Koço Bimo. Berber në rojtorën speciale. Ishte i interesuar për një televizor që kishte ardhur nga jashtë. Më ofroi një shumë të madhe lekësh që ta tërhiqte patjetër sot. Unë dyshova. Me specialistin konstatuam se brenda në televizor ishte montuar një pjesë përbërëse që përdoret për radio të marrëse dhënëse.
Alo. Kjo vrasje pa dyshim ka lidhje me televizionet doganës. A dihet se me kjo është takuar viktima para vrasjes? Berberi ka qenë jashtë kontrolit tonë, por dinë e mëngjes të ka jeshtë shfruar një korrasa. Ku ndodhet Nikoja? Sot është kthyer në Durrës nga ora 10. Ka qenë në Vlorë. Nuk dihet përse e bëri këtë udhtim. Mas kemi të bëjmë me një alibi? S'ma merr mendja. Dikush i ka informuar që në televizor u zbuloi një tranzistor për radio Mars Avance. Po Elizabeta deri në çor ka qëndruar me dial. Deri në orën 22:55. Vrasja është kryer para orës 22. Krimi është bërë me thikë të lëmuar. Më dukesh e shqetësuar. Betty. Diçka të mundon? Jo, jo. Me gjitha të kam frikë. Sakrifikojmë pa e ditur pse. O, Zot. Mos i treguare pa kujdeshme. Unë kam shprehur gëzimin për ardhjën e Dajës. Ju e pat vetë. Nuk e pse trembesh. Rasti i Berberit nuk duhet të ndodhte, por... Ishte domosdoshme. Mund të zbulohesh. Ollo. Përdajnë, qim? Sënë të je bërë e mrekullushme. Ke kohë që më ke arruar. Ti e di, kam qenë e zënë me Dajën. Betë, si shpesh vjen nga bufeja i shoferi. Si gjithë do klientë. Një ditë, do t'ja thuj e turintë. Të lutem mos bëj skandal, se nuk është mirë as për mua dhe as për ty. Atëre du t'a përzesh që t'u shmange shereve. Mos bëj kështu, Daniel. Këta orë me dhe Daja për ty. Oh. Nërsa kjo duhet shitur. Sa? 10. Minjera ari gjengë nga i Dajit. Grazie, amore mia. Rararari, rarirara. Kam një bised me ty. Daniel, ti e aty? Unë jam nën. Që erdhe birë? Çdo për me. Daniel, ti e një kontrabandist. Për këtë shpifje unë të thyë e turind. Leri Trimerit.
Ne dim për ty më shumë se ç'di ti për veten tënde. Cili je ti? Jashtë e njohur me një dyqanxhi. Ta prishi mendjen me disa raqe. Pastaj të njohu me të Biondinë. Të hoqen nga Marina për kontraband. Por ti përsëri vazhdo. S'është e vërtetë. Ti ke tjetër qëllim. Shpisë se ke hallin e Elizabetës. Nuk ta anget kush Elizabetën, ja. Për shto premeje? Unë? Asgjë. Kush atëherë? Dyqanxhiu. Që të mbushi me raqe. O, zot. Po çfarë doni nga unë, xhanu? Mjafton. Blidhe mendje. Dëgjo këtu. Daniel! Do vish të hash dark morbir. Ç'është kjo? Për type, sot mbush 25 vjeç. Faleminderit. Ku e gjete? Evës se kush ja dha. Kam porositur dhe një pullover. Po gjeti edhe ke porositur? Jo. Pse? Do të më veshësh mendimin e kontrabandistëve? Eva nuk është e tillë. Me gjithë ato do t'ja kthej që nesër. Jo. Më mirë pyetë se kush e je. Por para nëse. E njohë? Po. Ti je gjarpri? Jo. Duhet takohen pa tjetër. Po ta shohë të nevojshme vjen të takon vetë. Te krobat e tua do të gjesh udhëzimet. Ky është Lutfi Zhurbe, peshkatar. Siç ne njoftojnë shokët e Vlorës, këtë ka takuar Nikorasa natën që u vra Berberi. Ka qenë ndaluar një herë, por është liruar për mungesë provash. Nga ajo kohë deri tani ka ndenjur në heshtje. Siç duket, ata po riaktivizojnë gjithë grupin. Do të marrësh autobusin në kohën kur mbaron turni i parë. Do të zësh vend në fund.
Për zotë sa frikë që kam. Përse duhet atakoj unë? Ne duhet të dublojmë njëri tjetrin që të mos bijem në sy. Do të marrësh autobusin në kohën kur del turni parë. Do të zesh vend në fund. Me mure frimër, Masha! Oho, që nge delikate, zotë Rode. Nuk e shikon këtu se që bëjete? Vudzone dhe talësh, e? Kesh tur, kesh. E ti që kemi? Po, që vetë? Merë më mirë një taksi në dispozicion, majtë nëse. Ja, do të marrë dorën ty. Mosu bëj kureshtare se e paguan me kokë. Elisabeta! Përse që? Mos më prek, po të them! Nuk të shodot më, nuk ju shodot që të gjithë me ikni, ju urej! Që ka ndodhur, Beta? Oh, kam frikë, po më ndjekin! Kush? Ai revizori! Kush revizor, moj? Fimidino! Më lini të qetë! Më lini të qetë, duat jetoj! Ishte të rrugën brapë me. Dofta rastësisht i kanë rrugë këtë. Jo. Se kuptoj përse më thiri gjarpri. Ai nuk u duk fare. Çantën e kontrollove? Jo. Po kjo që është? Tu janë disa kuadro filmi që do t'ja e përshdaj së para se t'niset. Kurse mesajin, do t'ja thuash me gojë. Nesër daja i rem do t'largohet. E, qëfar mendoni të bëjmë? Ta arrestojmë. E çdo nxjerrim nga kjo? Ai s'ka për treguar asgjë. Ta detyrojmë. Ne nuk kemi fakte të rëndësishme. Pastaj ku e dim se ç'lidhje kanë brenda agjenturës? Ndoshta veprojnë në mënyrë të pavarur, pa e njohur mirë njëri tjetrin. Këtë nuk e ka treguar përvoja. Atëherë ta lëm të shkojë. Nuk është me pasojë. Ai mund të marrë me vete materiale kompromituese. Në qoftë se do të arrestojmë Dajin, armiku do t'i fshihte mirë këmbët. Dhe veprimtaria jonë do të mushtoj shumë. Me gjitha të, nesër do të vendosim në të talëm dajnë të shkoj, apo jo.
çfarë ke? Harrova diçka. Një minutë, lutem. Ju lutem, dy pak ollokume dhe dy shishe konjak. Shkruaj dy pak ollokume, dy shishe konjak. Pasagjerët e avionit të linjës të bëhen gati për nisje. Your attention please, passengers to be ready to board the plane. Në objektin a filloj puna. Fëmijët i pus nga largë, edhe mos më harroni. Mandjet e ti e kam. Miru pafshim. Ky material u gjet në pakun e dokumenteve. Pra si shikoni këtu nuk ka asgjë të veçantë që të na interesoj. Mos kemi të bëjmë me ndonjë bluf. Shikojeni edhe këtë, shef. Vrasi i berberit duhet kërkuar në mes të këtij grupi. Asnjë nga këta që shohim nuk delte këtë marr pjesë të krim. Atëherë në grup duhet veproj dikush tjetër. Ky dublim ndaj Çalaman si më është dukur. Ja munduhet e gjithë arsyen, por... I kam parë shumë herë këto foto. Se që janë disa gjeste që të bëjnë të dyshosh. Se këtu kemi të bëjmë jo me një dublim, por me një dyshe klasike, shef vartës. Pse duhet vinin të dy? Por të dhënë rëndësinë e duhur detyrës. Le të bëjmë disa deduksionet të thjeshta. Fotografit që i gjetëm Dajës na japi një farë geografie të veprimeve që mund të ndërmarrë agentura. Elisabeta priti Dajën rrem. Pran tyre u pan televizin Niko dhe Lutfiu, i cili erë nga Vlora. Kjo hëllësi s'duhet harruar, sepse vërteton se këtu mund të ndodhë diçka. Ardhja Dajës dhe Çelamanit nxiti reorganizimin e grupit. Vran Berberin për të mos u zbuluar. Duhet në shqetësoj edhe ky fakt. Itinerari Nikos në këtë kohë ka qenë nga magazina e portit tek rezerva shtetërore, ngarkon dhe shkarkon mallrën. Me sa duket armiku ka për qëllim të godas ekonomin ton. Ashtu mendoj dhe unë. Prandaj lam Dajën që të largohet, që grupi të veprojë por nën kontrollin ton. Disa herë kemi bërë këtë muhabet. Nuk më duhen shoqet mua, koncertet, orare pa orare. Mirë, mirë, mos vërtit. Pikafjen se përftoj. Si të mos përtas, moj. Nuk kam shtëpi unë. Po ke, mos si s'ke shtëpi. Uj, i piri botë, syne dhe në zyne saj, si në shtëpi në vetë. Kurse mua asë më vrenë fare. Asë sy të gjithë, se gjoja nuk e di që jam i ati. Që më mërzë. Më të lasë me këto grepa. Oh. E maj si kur u lodhe zatrote. Po me nga dalë, pra. Se s'po të ndje kush nga brata. Po e kemi lënë me timin të me mi heret sot për peshkë. Le rethimi se në mërzite me të, po të pleqrojmë punën e vajzë. A ideali kërkon të bisedojme një. E mbile gojën, e? Se nuk fle? Po mirë me i grua. Unë jam ankuar për ato pëshpëshet që bëhe në përqoshe. Kam shpion? Ha?
Për dhe dokumentat. Po, pa dale. Po kjo është. Po ti që ke atë cigare. Nuk e shkon se këtu ka qindra milion lek? Nuk e ndezi, ja. Ma e fshkrepse. Ashtu. Kjo fletyrje e vitit 1982 nuk rakordohet me fletdaljen. Targoja magazinjerit. Shoku Qazim. Kurdo. Ka vite, mori qasë, që në magazinën tonë nuk ka pasur ashqesimin më të voglë. Ndërsa tani, 1 milion. Nuk është e mundur. Kjo fatur nuk është e regullt. Ka një gabim këtu. Shikoj e mirë. Firma jote është ajo. E imja. Atër. Ka një gabim këtu. More thimi, sikur të shikoni një herë në magazinat ndimse. Ka gati 3 vjet, more qasë. Mali ka lëvizur. Ku ta kërkosh? Nuk kam faj më beso. Edhe ti e dyshon. Të besoj, qasë. Ma ndimo për kokën e asaj vajzë të vetme. Nuk kam faj. Më vjen të pëlcasë. Nuk kam hallë burgun, po do të njollos vajzën për të rjetë. Po si t'jo mbëllgojë natyre që e zbuluan? I thonë 1 milion. Që po mendoj? Po mendoj se si unë shok viti ngusht. Me dorën time do të firmos aktin për në prokurori. Se nuk e bën gjarë për i vetë të punë. Apo i ruan kokën e vetë, edhe vend peshore kokën time. Ty nuk të një kush, nesër kthesh në Vlorë. Po si kur të në njohim. Të gjokë tu, Qazimi duhet atik me shdo kush depo. Po në qovë se nuk pranon? Nuk ka nga e mba. Të dhenat për të i mora. Tregohu sa në finok. Qazimi do të atakosht tek që baptoria e vogën lagjën e vjetë. Po ty zakonisht të i pindoj në gotë. Për shpirtin e tim vllaj që ti e ke patur mik për kokë, do ta pish me fund. Nuk munde më. Hajde gëzuar. Nuk mba dot më. Gëzuar. Oh. Pije. Hamar më burr. Gëzuar. Dhe mos u mërzit se do të ndihmoj me çdo mundim. Hajde gëzuar. Gëzuar, Qazim. Babi nuk e ka patur zakon kur të vika qënë. Kush e di, ka takuar ndonjë shok. O, mami, këto ditë babin e kam parë shumë të shqetësuar. Mos vallë nga shkaku im. Jo, të keqe, nana nuk ka asgjë me ty. Po që është i shqetësuar është.
t'ka thënë ndonjë gjë? Nuk flet fare, me qitë se kam pyetur disa herë. Kjo punë rregullohet lehtë. Kalli zjarri, punë që zbahet, është e vetmi rrugdalje. Janë 1 milion, e kupton? Shpëton veten dhe shkatarrimin e familjes. Mendo gruan edhe vajzën. Do të ndihmoj unë. Miku në ditë vështira njëhet. Shko me qecët edhe hajtë shpejt. Mami. Ua, që e bërë kështu morditësi? Iqe gjaketën se je bërë qullë. Pu. Ua. Mere peshqirin. Mere peshqirin dhe fshiu. Dua ta takoja të djalin. Pse? Për një çështje me shumë rëndësi. Nesër të dali drita një herë. Kush është? Jam Thimi. Mirëmbrëma. Është Azimi? Po, brenda është. Kishte ardhur nga shtëpia, po nuk më gjet. Hajde Thimi, hajde. Si u ngryse? Jam i serdhë. Urdhëro. Na lërë pak vetëm. Ha. Më hodhi një mendim maskaraj që unë t'i vija zjarin magazines. Ty shova të ka njëri. Nuk më dukë si vëllaj Hekuranit. Ta kishe më bërthujer për gryke. Utova. Pak mërzia, pak rakia. Po fëtyr në ati qenit nuk do të harroj kur. Na futen në bela amore qazo. Asun nuk di se si të veproj. E di ti se unë akoma nuk kam mjaftuar prokurorin. Se duhet i verifikoj edhe njëra të dokumenta. More Thimi. Të besoj, more qazo, të besoj, por... Urdhëroni. Faleminderit. Gëzuar. Gaspaçi. Të bëftë mirë. Ti duhet të mjoftosh me njerë. Nesër është vonë. Atëre duhet i themi të gjitha. Kështu është më mirë. Kështu. Unë i ka natën e mirë. Natën e mirë, o Thimi. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Shko merë qelsat edhe hajde shpetë. Ti duhet njëftosh me njerë. Nesër është vonë. Ku po shkon babi? Nuk e di. Thank you.
Po më ndjekin. Jam plagosur. Shpejt, pas me. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Ha, si ndolli? E goditën mes rrugës dy njerëz pa njohur. Donte të bisedonte me ty. Tu një tjetër. Tu një tjetër. Mirë mbrëma. Ha, doktor. Është goditur me një sëndë fort që ka rrëshitur majtas. Pa mos u shqetësoni, se do t'i kaloj. Zemën e ka të fort. Më falni. Jam shok dhe komshi Qazimit. Po? Desha të bisedoj me ju. Emisioni ynë në gjuhën shqipe do të transmetohet në orën 23:00 me val të shkurtër 12, 19, 27 dhe 17 metra. Rezultati i autopsisë? Po. Lutfi Zhurba nuk ka vdekur nga plaga në këmbë, por nga një thikë e helmuar. Shenja e thikës dhe helmi janë të njëjtë me ato që shkaktuan vdekjen e Berberit. Kush është vrasi? Nuk e dim. Mos deshe të thuash gjë? Duke patur parasysh të dhëna që morën brëm nga ushtria, agentura mund këtë dhënë ullëzim që ky aksion të quhet Vala 17. Ide interesante. U vërtetua se deficiti në magazin është i sajuar. Qëllimi i tyre nuk është thjesht të dëmtojnë pronën socialiste, por të krijojnë panik dhe pasiguri. Shokollazi, dikush do të bisedojmë ju. Le të hy. Ha, mama. Urdhra. Ja, bisit? Po. Të njohu? Po. Pyeti për mua? Si e kam shpirtin tim. Putën e të dyja faqet. Mama, sot jam shumë e lumtur. Me zi presa të vi. Po, mama, më falë, të marrë vetë më vonë. Të lutem, ditë në mirë. U gëzova shumë për babajnë që e kisha mirë. Faleminderit. Çfarë portua ju me datë 17? Pret ndonjë njeri? Jo unë. Ai orës. Atë kujtohet. Mbase ka ndonjë gjë edhe për neve. Ata intereson se cilët raport të huaj hynë me datën 17. Kjo datë na kujton valën 17. Ju kishit të drejtë. Në këtë datë diçka duhet të presim. Cilët vapor hynë me datën 17? Ravenska, Ortana, Harka dhe Krokodili.
Dinamitin duhet asigurosh deri në datën 17 bashkë me makinë. Për të tjerat, bisedoj më vonë. Si pas udhëzimeve në objektin B. Mbas aksionit, ju presim në vendin e caktuar. Do me thënë, në hallin e hotelit kanë bërë edhe takimin e parë. Jam i mendimit të veprojmë njëherë. Edhe unë ashtu mendoj. Të arrestohen të gjithë, duke filluar nga Danieli. Por pa zhurmë. Unë e njoha që nuk ishte Daja i. Por mi oshi me disa beshtjeshe shumë të shtrejta. Ti ke dërguar mesajet dhe porosit e Dajas Niko Rasës. Kush është kryetari i grupit tuaj? Gjarpri. Por unë nuk e njoha. Nuk e kam parë asnjëherë. Kush është kryetari? Kryetari? Nuk e di. Nuk e njoh. Unë njoh vetëm Nikon dhe Elisabetën. Jam marrë vetëm me kontraband. Nuk di asgjë. Më premtuan para. Më besoni, unë nuk di asnjë gjë tjetër. Cili është qëllimi juaj? Nuk e di. Di vetëm që Niko Rasa do takohej me një ushtarak. Mos e shkruaj gjarpri? Nuk e di. Ndoshta. Vetëm një herë kam parë me Nikon. Ai do t'u gjente armë dhe dinamit. Do t'hidhni në erë një objekt shumë të rëndësishëm. Po tjetër. Unë nuk di. Urdhëro Çelësit. Makina e tek është. Në rregull. Tek vendi i caktuar do të gjej shëllëzimet për më tej. Thank you.
Nuk di asgjë tjetër. Dinamiti ma kërkuan për gjetur peshk. Mos gënje. Kjo letër që s'arritë ta merrje ishte për ty. Nga i merri uzimet. Unë njoh vetëm Niko Rasën. Ku po qon Niko Rasa dinamitin? Alo. Po. Dëgjoj këtu. Të gjitha dosjet i nisen me njëherë hetusis. Qartë? Ndike. I kena regull dokumentat. Po. Rezerve shtetrore. Si më dëgjon, marrje. Ju dëgjoj mirë, marrje. Makina Zuk, me targ UP01062, të mos lejohet t'i afrohet objektit. Është ngarkuar me dinamit. Në kthesën e parë, djathas, fiki drita dhe kthe e makinë. Shpëtojmë kokë. Pa edhur ne rezervën shtetërore, s'kemi ku shkojmë. Pit ujë. Mu tha gryka. Nuk mundem, tati, nuk mundem. Shtërë, kështu më rejtë shumë nëndurë. Kujdes, kujdes! Baje makinë. Prero! Thank you.
Simi Dino. Qarpri. Simi Dino, të dalin dhe të tjerët nga makina. Nikorata, dil nga makina. Nuk del dot. Gjergji. Ktheu mrapa. Yo!